Mbi 27.000 vende pune të humbura dhe 116 miliard lek, apo rreth 950 milion euro xhiro e munguar. Ky është bilanci katastrofik i pandemisë tek sipërmarrja, që shtyu mbi 1500 biznese të mbyllin aktivitetin e tyre, ku kompanitë më të goditura kanë rezultuar ato me mbi 50 të punësuar. Të dhënat e INSTAT zbulojnë se industria është dega më e goditur në aspektin financiar, me industrinë nxjerrëse që vuajti mbylljen e ekonomisë botërore dhe rënien e çmimeve të lëndëve të para si nafta dhe mineralet, ndërsa në industrinë përpunuese ku përfshihet edhe grupi kryesor i eksporteve shqiptare, prodhuesit e veshjeve dhe këpucëve, patën raportin më të madh të kompanive të mbyllura, gati 1000 të tilla, apo rreth 14% të sektorit. Në sektorin e shërbimeve dega më e goditur është turizmi, me rreth 534 bare, restorante dhe hotele të mbyllura, 8000 të punësuar më pak dhe rreth 17 miliard lek xhiro të munguar. Sektorët e vetëm që kanë ulëzuar gjatë pandemisë janë ndërtimi, që ka përfituar nga programi i rindërtimit pas tërmetit dhe bumi lejeve të dhëna, së bashku me shërbimet mjekësore dhe kompanitë teknologjisë së informacionit, që kanë parë rritje si të xhiros ashtu edhe të bizneseve të reja dhe vendeve të punës.